Unë jam Erkam Ismaili, student në Republikën e Turqisë. Për arsye që shteti turk dha pauzë tre javore dhe para lajmërim për mbyllën e kufive në një kohë të papërcaktuar, vendosa të kthehem në shtëpi. Unë në Shkup arrita me datën 18 mars. Kontrollimi në aeroportin e Shkupit ishte më normal si çdo herë, përveç se kësaj radhe mbushëm një formular me deklaratën që do të jemi në vetë izolim 2 javor. Izolimi po kalon 8 mirë, dhe shpresoj që çdo kush do ta shfrytëzon në mënyrën më të mirë që mundë. Policia vjen 3 uh, herë në ditë të na kontrollon se a gjendemi në shtëpi dhe i përkëzoj për seriozitetin që kanë marrë në gjendjen që jemi. Momentalisht ndihem shumë mirë dhe nuk kam ndonjë shqetësim shëndetësor. Dhe si fund, apeloj të këtë gjithë populata që t'i respektojnë rekomandime që jipe nga shteti dhe të tregojnë durim dhe pjekuri, se të gjithë bashkë doja dalim.